Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një tjetër vlog të fundjavës. Sot kam shumë gjëra për të bërë, prandaj dhe mendova që t'ju marr me vete në çfarë do lloj gjëje që do bëj. Sapo jam zgjuar nga gjumi, nuk e xhirova atë pjesën që po flia gjumë se isha duke fjetur. U zgjova dhe jam për gati. Sepse do shkoj fillimisht në palestër, është ora 7, është shtunë, kështu që gjithmonë mendoj që ta filloj ditën sa më sportive, në mënyrë që të kem energji pastaj për gjithë ditën. Ndoshta mund të filmoj pak fare në fitness studio, ndoshta fare, nuk e di varet, ndoshta takoj një kolege dhe do shkojmë të dyja. Barova për sot, unë duhet të largohem, kolegja ime po vazhdon edhe pak, unë duhet të largohem sepse në orën 10 do të jem në shtëpi, se Stefani ka gatuar mëngjesin dhe duhet të jem në burgut atje. Do të blej edhe kafe. Kështu që diçka. Ikë. Makina ime. Më mirë mos ta shikoni nga brënda se e kam bushur plot me maska. Apo jo, jo mëse nuk jam aq keq. Jo, mi është. Pa po shkova në supermarket, bleva të rënda filo që të zbukurojmë tavolinën, kafe, edhe një si tip shampanje, por alcohol free me shake. Ok, gati për të shkuar dhe për të ngrënë mëngjesin e mrekullueshëm që Stefan ka përgatitur. Lojës ndryshme tjetra, sala, wow, sa bukur, si kur më banë mua mëngjesin i lene qese. Kurse këshu i ka hapur tani në përtave në pjata. Sa po erdem në Luxemburg, do marim gjë, e pa që do bëjmë, është do marim të qka për të pirë. Do marim supermarket, se këtu është shumë shtrejnë. Po të regojë që kësa bukur është pjata? Dhe ja të regojë të gjitha dhe ja të regojë. Po ja të marim një rujë, se të diqa. Po mësojmë se si të paguajmë vetë. E skanua me pagua. Këtë biletën për ja u lenë këtyra. Ku i dhe të aty? Në me të na duhet të dalim jashtë, të shumë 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 shumë. Të duhet barë kodë që të dalë, që kemi pagua. Ashtu më baje, rrugullaj prapë kurose, kurose. Lam, me mëra kardë në zonë këtë. Do jam të regëm se qëfar kemi vlerë. Shikoni sa bukur i kemi këpucët njësaj. Me që i kam këpëllare. Jo, mirë janë, nuk duken. Duhet të gjem syze për Sarën se i ka humbur në autobus, në tren. Një, se së mbaj me. Në sa të bukra. Po këto janë plastike, ha? Një, si për të një. Kemi artë të do marë probës. Sa është ju të regoja dhe një qëfar kam veshur sot. Edhe një palto. Dhe të shikoj një. Si duket. Qas me i bërën të lokët pak në formë, por që nuk jatojnë amë duket. Kjo është zaketa që unë përshikoja, e fjesht, e gjatë. E për një zaketë për njëri. Kjo është zaketa që po
mendon të marri Sara. Kjo është pak më e vogël se dhe unë kur e mbërthej këtë më ri këtu, shiko. Kurse ajo tjetra më rrin te drejt. Po, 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 po. Më e vogël, po. Po shumë kjo që shkon shumë më vonë në këtë lloj. Po. Ajo është shumë bukur për shkak kështu si ti e veshur tani. Si ju duke ta marrim, mos ta marrim, ta marrim, mos ta marrim. Do e marrim. Për qef. Edhe kjo pulovra më pëlqen shumë. Sara do më nxjerrë shumë të do të varfër sot. Tja, ja shikojmë njëra tjetrës veshur. Si manikin. Sa ishte? 30 vjetra, ti ishte 19 vjetra. Ti ishte 19 vjetra. Ti ishte 19 vjetra. Shumë e bukur. Se në janë të varur akë. Po pra, po, shumë e bukur. O, jam e dashuruar me këtë palton. Sa bukur. Mund të përshka shumë lehtë, duhet të blej një të zezë dhe jo një bezh. Ja të regojmë Sarës. E gjeta gjaketën e zezë të gjatë. Dhe shumë gjëra të tjera që blevëm. O, zoti mas lam nam. Mirë. Që nuk erdhen burrat me neve. Që, jo, jo, okej, që nuk erdhen se gjuna. Po prishim tërë këto lege të mërshme. Nëjse një gjaketë të gjatë e doja. Deri tani mund të them që shoppingu ka qenë i suksesshëm. Të doni. Kemi bler gjithë. Edhe te Oli, do futem edhe te Oli, hajde. Un kam harxuar për momentin 150 euro, jo 120. U, ma ngrit morja, pse e bëra kot? 125. Po ja. Unë jam akoma gocë mirë vetëm 80 euro. 80 euro, po kemi bler gjëra shumë të bukura. Do t'ja u tregoj në shtëpi gjërat që kemi bler. Asa e bukura e roza atje, po çe do. Tani do shikojmë çfarë po kërkojmë. Tani po kërkojmë një çantë për Sarën. Kam një çantë, si quhet ajo faqja? Balabuster. Balabuster, Paris. Dukej e mirë, cilësor dhe çmimi ishte super. Tani do shikojmë pak këto review, sepse nuk e njohim si firmën. Dhe prandaj jemi pak të pasigurta. Tani për momentin kemi hyrë te Only dhe do shikojmë ndoshta ndonjë pullover, ndonjë bluzë që ta kombinojmë me gjërat. Kështu. Jemi tek Bershka. Kam marrë një pat pantallona kështu të zeza, të thjeshta. Kam marrë një top, po ashtu të thjesht për ta veshur kështu si crop që ta vesh me pantallonat. Edhe gjeta atë që po kërkoja prej tipës, çanket lëkur. Po e provoj tani dhe t'ju tregoj se si merr. Ndërko që këtu janë të gjitha gjërat që kam bler dhe kam arquar. Dinero! Ja dhe gjaketa, lëkur, që nuk më pëlqen, sepse nga mbrapa. Shikoni si rria ty e hapur, përshka këtë vitheve. Kështu që jam shumë e lumtur që nuk do më duhet të arquar të 20 euro të tjera. Po që gjithë si, deri në fund të ditë të sot, po që se gjej një gjaket të bukur, ndoshta dhe do të marrë. Levëm disa gjëra që do t'ja u tregoj do shta nese në mëngjes, sepse tani kemi njerëz dhe nuk kam kohë që t'i provoj dhe t'i lë njerëzit që të presin. Flokët si kur i bëra pak me onde, më ka rënë, po gjithë të si që shikoni jam pak me volumë dhe më pëlqejnë flokët kështu. Tani erë nga nga gjëshina, do luaj një loj, po komendoja të bëja disa snakes, disa rush, kjas me salam, t'i vendosja në disa shpisa. Nuk kam të madhë, të vëj.
Ok, e vërtet vërtet. A ndihesh dhe ti me e lehtë që s'ke? Shumë. Shumë. Jetzt okay. Meine Süßen. Ja. Sag mal, na, spiegon die Leuen. Spiegon die Leuen. Kemi Verenën, Sarën dhe Charlin. Diskutojmë nëse era i strefi është seksi apo jo. Është era i strefi seksi? Charlie? Charlie? Nope. Jo. Jo. Po ti si më ndonë? Jo. Jo. Pas auf die Fallen auf. Kinder, du si seksi, di das Mädchen dort, oder nicht? Ich bin nicht da, aber ich finde sie. Ich war? Jo? Nein? Jo. Ha, Sara, që është problemi me ty nuk e kuptoj. Ishte një fundjavë shumë gjatë. Më në fund, erdi në fund, pra e shtuna, se fundjavë, një shtunë e gjatë. Sepse të dielën e kemi nesër dhe akoma nuk ka filluar, mirë po e shtuna unë dje vërtet e gjatë, kishim dhe gjithkohës njerëz në shtëpi, gjithkohës për të përgatitur, për të shërbyer. Si që premtova, doja t'ju tregoja rrobat që bleva, harxova diku te 130 euro. Por që jam shumë e lumtur për çdo gjë që bleva dhe nuk pendohem për asnjë gjë. Si unë ashtu edhe Sara, kemi menduar që bollëm me rroba që janë të bukura edhe të lira, por që pas disa kohësh do i bie vlera. Normalisht që unë do përpiqem të blej sa më pak online, do testoj akoma website, sidomos edhe për video në YouTube, sepse ka shumë website që ja vlen, por do përpiqemi që të më njanohemi pak nga blerja masive, do thoja. Mora një jaket të zez të gjatë, shumë e bukur, e mora tek Stradivarius për 36 euro. Ka këto shpatullat mre... Qa i thonë të sajnë? Vatin? Vatin? Jo, vatin është ajo që mbushet jashtë të ku. Okej, okay, i ka këto shpatullat super cute këtu dhe i ka më nga 3 qerekshe, po që edhe mund t'ja shkurtosh. Okej, okay, ka marrë një palë pantalona tek... të Stradivarius dhe këto, ka marrë tre gjëra të Stradivarius. Dhe janë këto pantalonat, si tip teritali duken, por ama janë super elastike, super të rehatshme në trup, vinë të ngushta me belë të lartë, ama të ngushta tek beli, sepse unë këtu e kam problemin, tek vitet më rinë okej, dhe tek beli super të gjëra, ose nuk më hynë të vitet, që të më bëjtë e beli. Po thuaj se në të njëjtin model, por tamam territorial, kam blerë tek Bershka këto pantallonat e zeza, berin e ngushtë edhe këto dhe komplet të gjëra. Më rinë super yll në trup, nuk kanë as çepa as gjë, në mënyrë që të rinë sa më drejt. I kam marrë masa extra small, pra 34, mendoja që tani do isha masa small, por jo, jam akoma extra small, edhe pse jam martuar, akoma nuk jam shëndon. Edhe blerja më cool e kësaj dite është paltoja që e patë edhe në video, unë e bleva tek Stradivarius edhe këtë, është me vërte një investim, do thoja, një palto shumë e bukur, shumë e bukur. E gjatë, unë me të banë me sikur ishën gjatë keq, por doja vërtet një palto si një zonjë. Kështu që tani kam për të blerë akoma dhe vetëm palton e zezë, dhe çdo gjë është on point. Si ju duken blerjet? Unë mendoj që
Do me thënë, ka manovruar me të shmime, 25, 28, 35 është gjaketa, nuk e gjatë i bërë dhe palte është 65 euro. Por për mendimin tim për një palte nuk është shumë lekë, sepse është dhe një palte shumë e mirë, ka star, është e rënd, është tamam duket dhe është material shumë e mirë. Mirë mëngjes! Dita e djeshme unë bëllë me lojën, si që patë dhe ju, sot është e djelë dhe si gjithmonë, gjerimi fillon në makinë. Hëngrë mëngjes, por nuk desha të gjiroj, sepse fundja mëngjes si shtuna e pra si ajo që patë në video herën e parë, por isha vetëm vetë me Stefanin dhe jo me një me dy personat të tjerë. Sot jemi zgjuar, jemi bërë gati, kam veshur këtë çekën super të bukur që e bleva atje. Sot do të shkojmë për të xhiruar një video me efekte nga një videograf të thoja jo profesionist, por që e bën në mënyrë profesionale dhe bën për pasion, ne sigur që do ta paguam, do bëjmë një video të makinës edhe të Stefanit, duke nga makinën, diçka të lezetshme do me thënë artistike. Do t'ju tregoj e të videon gati. Sa po arritëm të këvëndi që do të qirojmë, oh, sa bukur që qënë ka. Po ja, tregoj dhe juve. Video gold. Shumë bukur. Shumë bukur, ja makina drën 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 drën. Ha, je i entuziazmuar? Po. Po mendoj që më pëlqen shumë të bëj dhe unë një foto atje. Kështu që makinën time e kam lënë atje, kam parkuar, nuk është parkim, thjesht kam qëndruar, kam hapur kraun në një xhep të rrugës. Dhe po videot e para që po merren janë këtu. Ja ku është fotografi. Do filloj nga nuk e di nga xhamat. Po shikoj se si do e bëj video në mënyrë që t'ja kopjoj punën dhe të bëj videot e mia bukur. Tani është pjesa ku Stefan është brenda në makinë. Tani është fotografi brenda. Dhe po filmon pa nga brenda. Should I start? No? Po presim Stefanin që të kthehet, sa po bërëm disa, unë jam shoferë, hecë shpet, e të nga dalë, ktheu, vazhdo, hecë.